Zotira Mabaja, ka teoricien ekspert marrëdhënieve ndërkombëtare që vlerësojnë se në fakt Vučić po i bën presionin Kosovës me ushtrime të gjitha, por e di se në Kosovë ai e ka absolutisht të pamundur të kryej asnjë lloj agresioni ushtarak. Mund të përdorë siç përdori në Banjsk, po jo ushtarak. Ndërkohë synimi i tij kryesor është që të tensionoj situatën në kufirin me Kosovën në mënyrë që të marë ndarjen e Bosnjë-Hercegovinës, pra Republikën Srpska. Mund të shikohet edhe nga mund të thuhet diçka kësaj natyre edhe nga kënd vështrim, po unë jam skeptik në leximin e mesazheve të Vučićit nga ana e specialistëve, një pjesë mirë, siç e quaj unë, një lagje specialistëve perëndimor, sepse Serbia ka arritur për vite tëra, një shekull gati thujse, ta mbuloj, ta maskoj mirë politikën e saj ekspansioniste. Sa herë që Evropa përgjithsisht ka ndërruar rendet e sigurisë së saj, në pas çdo lufte të madhe, Serbia është rritur, ka shpërthyer jashtë, është zgjeruar në dëm të hapësirës shqiptare, në dëm të fqinjve përgjithsisht. Ata tashmë janë përgatitur që në rirreshtimin gjeopolitik që po ndodh para syve tanë, mos të dalin në asnjë mënyrë humbës. Për këtë që është e vërteta, një pjesë e përgjithsisë është edhe te perëndimi, sepse mbi siç e thash në fillim, mbi gjenocidin serb është ndërtuar Republika Serbe. Ajo përfshin 49% të hapësirës të Bosnjës dhe Hercegovinës, ndërkaq popullësia serbe në Bosnjë dhe Hercegovinë në prag të luftës nuk kalon të 30%, që do të thotë është shpërblyer lufta e Serbisë me një hapësirë të gjerë, madje edhe me pozicione të jashtëzakonshme. Banja Luka ishte qyteti me shumicë pothuajse absolute boshnjake, njëra prej qendrave më të mira të Bosnjës, por sot është kryeqendra e Republikës